Nuk po nisën për në Hungari, por drejt e për qeveri. Këta janë ish punëtorët e fabrikës së tubave në Ferizaj, të cilët sot realizuan protestën e radhës. Këtë herë ata po kërkojnë që të formohet sa më shpejt bordja AKM-s, pasi që bordi të drejta nishëm i ka skaduar afati dhe kjo gjë po pamundson jetësimin e të drejtës së tyre për kompenzim. Përfaqësues të këtyre punëtorëve kërkojnë që një sër vendime shuanjohen të drejtat e ish punëtorëve të kësaj fabrike të realizohen sa më shpejt. Me formimin e bordit, se atë na po kërkojmë me urgjencë të formohen, nga se balla shty, kjo është prolongu për shkak ju e dini ai gërçi politik që u kriju pas 8 qershorit. Dhe ky bord si po shifet nuk di arsyet pse nuk formohet bordi. Si unë thash me 21 shkurt i ka dal komplet afati bordit, kështu që edhe bikëshyre ndërkomtarëve ka kalu qysh prej vitit kalum, dhe me thonë me 31 gusht e vitit 2014, prande qeveria ka obligim ligjor kushtetus që sa ma shpejt me kuvent të bën bordin e AKP-s. Sa kujtë që veshme protestën të ndryshoj kjo? Po, une po thonë që ta sensibilizojmë, ta ngritmi pak nivelin e vedijes qeveritarëve dhe të kuvendit, në mënyrë që kjo procedur të kryet njëre për gjithmonë. Ish punëtorët e fabrikës së gypave thonë se kjo situatë u ka ardhur në majet e hundës. Ata paralajmërojnë se kjo kategori e punëtorëve një ditë do të revoltohet edhe më shumë. Neve ne kanë pranuar një situatë palakmueshme, një situatë që me siguri më nuk mund të vazhdohet kështu. Një situatë që jemi në gjendje ndoshta me bollat më të keqen, edhe më të vështirën, po pa dëshirë. Si shifet, fund nuk ka kjo. Na me këtë protestën ditën sotme do t'ja dojnë t'ja përkujtojmë qeverisë se na i natë vendosën në mendimet tonë, nuk të mbrapsmi. Dhe më thonë, qëllimi jo do të realizohet pa tjetër. Me desh me punu drejtë është gjatë me ndalë protestat. Po kur shdojnë me punu që shdohet, protestat nuk kanë mundat. 900 punëtorët e fabrikës së gypave të larguar nga puna tash sa vite me radh, po kërkojnë kompenzimin e borxhit prej 25 milion e 649 mijë eurove me kamat vjetore 3% prej muajit mars të vitit 2002.